Ministria e Brendshme do t'i paraqes parlamentit së shpejti propozimet për ndryshime në kodin penal që parashikojnë ashpërsimin e masës së dënimit për ata që kundrështojnë dhe godasin punonjësin e policisë. Aktualisht kjo vepër përbën kundravajtje penale dhe dënohet me gjob deri në një vit burgim ose deri në 7 vjet, kur kryet në bashkëpunim dhe ushtrohet dhunë me qëllim për ta penguar punonjësin e policisë të kryej detyrën. Sipas burimeve, parlamentit pritet i propozohet që masa e dënimit për këtë vepër të mos fillojë më me gjob siç është aktualisht, por me 3 muaj burgim. Nismën për ndryshime në kodin penal e paralajmëroi pak ditë më parë ministri Sander Leshaj gjatë një takimi me punonjësin e policisë Ina Nuka, e cila u dëmtua në dorë nga një kapsoll i fuqishëm gjatë një proteste dhjetorin e kaluar. Por kjo efektive nuk është e vetmja e dëmtuar gjatë protestave të dhunshme që janë zhvilluar gjatë muajve të fundit. Rreth 40 efektiv të tjerë janë lënduar për shkak të mjeteve të fuqishme pirotehnike, por edhe të sendeve të forta që janë hedhur në drejtim të tyre.